Përshëndetje, unë jam Dori Daka, ky është Syri i Botës. Këtë javë, ditën e martë dhe të mërkurë, në Vilnius, kryeqyteti i Lituanisë, dikur pjesë e kampit sovjetik, NATO aprovoi planin e ri ushtarak për mbrojtjen e Europës, më ambiciozën që nga perioda e luftës së ftohtë. Ishte një takim i rëndësishëm i vendeve anëtare të Aleancës së Atlantikut Verior, në cilin u morën vendime, ndikimi të cilave do të shtrihet në të tashmen dhe në të ardhmen në momentet e luftës, por dhe ato të paqes. Me Ledion Krisafin, të cilin kam kënaqësi ta kem sërish në Syrin e Botës, do të flasim në lidhje me këtë takim dhe me ndikimet e tij të afërta dhe të larta. Përshëndetje Ledion, kënaqësi që të kam. Përshëndetje, kënaqësi gjithashtu. Atëherë, cili ishte ky kurs ose ky vendim i rëndësishëm ushtarak që mori NATO në takimin e Vilniusit, ndër të tjera? NATO bëri një ndryshim të mënyrës se si do të mbrohet në rastin sulmi nga Rusia. Pra ka qenë një plan, paktën kishte rreth 20 vite që nuk rinovoi. Arsyeja pse nuk rinovoi ishte pikërisht sepse nuk ishte një luftë me Rusinë. Dhe paktën deri para luftës në Ukrainë nuk mendoi që Rusia mund të shkonte deri në atë pikë të bënte një luftë në Europë çka kundër 21, por sot në kushtet e një lufte në Ukrainë ku NATO është përfshirë në mënyrë të tërthort, duhet të thënë, dhe që mund të përfshihen në të ardhmen ose vendet e tjera të NATO-s mund të përfshihen në një luftë drejt për drejt me Rusinë. NATO bëri një ndryshim të mënyrës se si do të përgjigjet këtij sulmi hipotetik në rastin do të vi. Detajet e planit sigurisht nuk janë publike. Një prej atyre që është bërë publike, të paktën nga ana e Polonisë, është në rast një sulmi nga Rusia, qoftë në vendet baltike, sidomos në vendet baltike, në Poloni do të ketë një vendosje të menjëhershme të rreth 100.000 trupave të NATO-s, plus me të gjithë materialet, të gjithë municionet e nevojshme në rast të tilla. Qëllimi i ndryshimit të planit është ta bëjë sa më shpejt të jetë mundë përgjigjen e NATO-s ndaj një sulmi nga Rusia, qoftë në Baltike, qoftë në Poloni. Pra ky është thelbi i ndryshimit dhe thelbi asaj që NATO kërkon në të ardhmen, me qëllim që të përgjigjet sa më shpejt të jetë mundur dhe sa më fort të jetë mundur një sulmi nga ana e Rusisë, që nëse ndodh, le të themi, në të ardhmen një sulmi i tillë, mos ketë një vendimarrje burokratike, nëse sa trupa do çohen, si do çohen, çfarë martimet, kush qysh tek etj. Me radhë, por është përcaktuar, të paktën thash detajet nuk janë publike, por është përcaktuar që vendet anëtare e dinë qartësisht në këtë pikë, në rast një sulmi nga Rusia, se kush ka përgjegjësi për çfarë. Domethënë, ky është thelbi i ndryshimit. Në një farë mënyre, edhe pa qenë Ukraina pjesë e NATO-s, që do të thotë nuk do të aktivizohet artikulli 5 në NN5, forcat e NATO-s do të ndërhyjnë kundër Rusisë apo jo? Pak a shumë është zgjetur një lloj bypassi në lidhje me këtë mangësi pra. Ndryshimi i planit lidhet vetëm në rastet kur Rusia sulmon një prej vendeve të NATO-s. Pra nuk ka lidhje me Ukrainën, vetëm në rastin e një sulmi ndaj vendeve të NATO-s, që vendet baltike, që Polonia, që mund të ketë një sulm në këtë rast. Artikulli 5 thotë pikërisht këtë gjë që të gjithë shkojnë në ndihmë atij që aty sulmohet. Dhe qëllimi është pikërisht ky që në rastin e një sulmi të tillë, secili vend të jetë i qartë për çfarë roli ka në rastin e atij sulmi dhe sa ushtarë dhe cilët ushtarë dhe cilat municione, cilat pajisje duhen dërguar dhe ku duhen dërguar në rastin e një sulmi të tillë. Pra nuk mendoj se ka lidhje drejt për drejt me Ukrainën pikërisht ky ndryshim i planit. Me Ukrainën kanë pjesë tjera të samitit ose pjesë të NATO-s, por kjo është një lloj sinjali, le të themi, që NATO i dërgon Rusisë që dhe në rast se lufta shkon përtej kufive të Ukrainës dhe futet përfshinjë vendet të NATO-s, do të thotë përfshinjë të NATO-n, i tregon Rusisë se NATO është e përgatitur menjëherë të reagojë. Pra nuk është si disa vite më parë ku një sulm i tillë dukej thjesht i pamendshëm dhe mund të kishte një lloj burokracie në përgjigje ose mund të kishte edhe një hamendësim ose një dyshim nëse do të përgjigjeshim apo jo një sulm i tillë të Rusisë. Sot e para nuk ka hamendësim, e dyta ka një plan shumë të qartë se çfarë do ndodhë në rast të një sulmi të Rusisë ndaj një vendi të NATO-s. Pse merret ky vendim i NATO-s pikërisht në këtë moment? Kemi ofensivën në Ukrainë, siç ka nisur në 4 qershor, avancon në mënyrë disi më të ngadalshme nga ajo që pritej nga Ukraina apo dhe nga forcat e tjera. Pse pikërisht në këtë moment ky vendim i NATO-s, se cilë ka qenë reagimi i Moskës nëse ka patur ndonjë të tillë? Pikërisht tani sepse mbi gjitha lufta në Ukrainë tregoi që rreziku i luftës me Rusinë është shumë i pranishëm. Pra nuk kam asnjë mendësi, nuk kam asnjë dyshim, nuk jemi në nivelin hipotetik nëse mund të ketë apo nëse do të ketë një luftë me Rusinë. Pra, thënë, ideja e një lufte me Rusinë është shumë e pranishme, pavarësisht se ajo duke u zhvilluar në këtë moment
në Ukrainë. Ofensiva sigurisht që po shkon shumë ngadalë sa pritet, jo ngadalë, po shumë ngadalë sa pritet, madje në një farë mënyrë thjesht kanë ngecur në vend. Unë mendoj që personalisht nuk mendoj që do shkojmë tek një luftë mes NATO-s drejt për drejt mes NATO-s dhe Rusisë jashtë kufive të Ukrainës, por në rastin më të keq të mundshëm mund të shkojmë në një luftë të NATO-s me Rusinë brenda kufive të Ukrainës. Në këtë rast, sa detajet e planit të ri nuk janë publike, por duhet parë se çfarë ndodhë në një rast të tjilë, do të quhet si një rast i artikullit 5 apo jo. Pra, nuk mendoj se ka lidhje direkt me ofensive, në një farë mënyrë NATO e monitoron nga afër, gjitha qendrat ushtarake monitorojnë nga afër dhe që ka ndodhur, por me gjitha është një shenjë që i dërgohet Rusisë që për te Ukrainës e pret një fuqi shumë e madhe ushtarake se ajo që është brenda Ukrainës, dhe është një shenjë që të dyja parë, në një farë mënyrë, i tregojnë njëra tjetrës që luftën duhet ta mbajmë, duhet ta kufizojmë brenda kufive të Ukrainës. Dhe deri tani ky pakt është një pakt i heshtur sigurisht, ka funksionuar, kemi pas raste të raketash që kanë përfunduar në Poloni, askush nuk ka reaguar dhe nuk është rastësishme mos reagimi, sepse është një lloj pakti i heshtur mes dyja palëve që lufta do të mbahet brenda kufive të Ukrainës. Dhe unë mendoj që dhe në rast një lufte mes Rusisë dhe NATO-s do të jetë dhe ajo përsëri brenda kufive të Ukrainës. Për sa i përket ofensivës që ju e prekë, thashë ajo po shkon jashtëzakonisht shumë shumë ngadalë në rreth 1 muaj e 10 ditë. Ushtria e Ukrainës në frontin jugor të Zaporizhzhes ka rimarrë 212 km² nga ushtria ruse. Gjithsej Rusia në Ukrainë përtej Krimes ka rreth 91-92.000 km², kështu që nëse mund ta bëni llogarinë në një muaj të marrë 200, do i duheshin vite, shumë vite për të rimarrë të gjithë zonën e pushtuar nga Rusia. Në këtë moment ka dhe një zhvillim të rëndësishëm që është duke ndodhur në kufiri mes oblasteve të Luhanskut dhe të Harkivit. Aty ushtria ruse në ditët e fundit duket se ka nisur një mini ofensiv, le të themi, dhe ka përparuar pak kilometra, rreth 3-4 km në zonën e Kupjanskit dhe Limanit. Gjë që ka dy qëllime në këtë rast, po heq një pjesë të forcave që po sulmojnë në jug, po i çon drejt Ukrainës, po i çon drejt Veriut për të mbrojtur linjën e sulmin atë zonë. Dhe e dyta është një objektiv, Harkivi është një objektiv shumë rëndësishëm i Rusisë, si duket nuk e ka harruar. Pra në një farë mënyrë për gjithë që se marrin gjithë linjën e frontit, në jug është duke përparuar shumë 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 ngadalë Ukraina, dhe ato që ka rimar në famë nërë e ka humbur në veri. Gjithashtu duhet thënë që kosto njerëzore, sidomos nga ana Ukrainës dhe kosto e materialeve në këtë ofensivë rreth 1 muaj e 10 ditë, ka qenë e jashtëzakonshme. Të paktën burimet perëndimore flasin për rreth 20.000 ushtarë Ukrainës të vrarë vetëm një muaj gjysmë ofensiv në pikërisht në zonën e jugut. Shifrat nga Rusia nuk dihen, themi, dhe është e pamundur për t'i gjetur. Por mbi të gjitha kosto janë në tanke, në armatime, ka qenë jashtëzakonshme, dhe në një farë mënyrë le të themi që miti i tankeve Leopard në Ukrainë ka rënë pa një surrender. Në ofensiva ka treguar që tanket Leopard nuk kanë ndryshuar absolutisht asgjë në fushën e betejës, dhe unë mendoj që ky çështje e asaj që duke ndodhur me ofensivën është që Ukraina nuk ka mbrojtje aerore. Aviacioni rus, helikopterët, avionët rus kanë bërë kërdin, le të themi, një fill të fjalës me tanket dhe me pajisjet ushtarake ukrainase. Dhe e dyta, fortifikimet ruse janë planuar edhe nga analistët perëndimor amerikanë që kanë qenë absolutisht jashtëzakonshme. Deri tani kanë mbajtur në nivel të atij që as nuk mendoj dhe as nuk parashikoj do të ishin një fortifikime të këtij lloji në shumicën e zonave në cilat është duke luftuar në zonën e jugut në Zaporizhje. Ushtria e Ukrainës pas 1 muaji e 10 ditësh, 1 muaj e gjysmë ofensive nuk ka arritur ende fortifikimin e parë rus. Vetëm në zonën në fshatin e Robotinës si është afruar në rreth 2 kilometra fortifikimit të parë rus, në gjithë zonën tjetër është rreth 10 deri në 15 km larg fortifikimit, do thotë që në këto momente është duke luftuar dhe duke humbur kaq shumë njerëz dhe armatime në vijën e parë para fortifikimit të parë. Pra, domethënë nuk ka arritur ende fortifikimet e para ruse. Prandaj ofensiva është shumë ngadalë dhe sigurisht NATO dhe perëndimi është duke monitoruar me kujdes ofensivën. Në një farë mënyrë thash është ajo që ndodhi në Vilnius është një lloj sinjali që ndoshta lufta do të kufizohet dhe mund të ardhme do të kufizohet brenda Ukrainës, sepse si NATO si Rusia nuk duke se kanë një interes të nxjerrin luftën jashtë kufive të Ukrainës.
Dhe kjo duket ndoshta edhe në atë vendim që të paktën për presidentin Zelenski ishte gjysmak vendimi i NATO-s për ta ndihmuar Ukrainën, për të vazhduar ta ndihmojë Ukrainën në luftë dhe në paqe, për të mos qenë i qartë në atë roadmap-in e antarësimit të saj në NATO. Apo jo, pati lloj pak knajtësie, po sigurisht kjo u komentua në mënyra të ndryshme në Vilnius. Sigurisht Zelenski kishte shkuar me shumë pritshmëri në Vilnius dhe në përgjithësi është e kuptueshme që Zelenski jo vetëm në Vilnius, por nga NATO pret shumë se kaq. Në këtë mënyrë ai pret që NATO të hyjë dhe ta ndihmojë. Kjo është ajo çka pret në fund dhe jam i sigurt që kushdo që ishte në vendin e tij do të priste pikërisht këtë gjë. Qasja e NATO dhe Shtetet Bashkuara në këtë rast në Vilnius ishte e dura, ishte e matur, sigurisht sepse llogaritë në lidhje me Ukrainën nëse do jetë pjesë e NATO-s apo jo bëhen vetëm në fund të luftës dhe pa diskutim nëse Ukraina i mbijet ton luftës dhe delfinimtare nga lufta do të jetë një shtet antar i NATO-s. Ukraina de facto ose praktikisht është pjesë e NATO-s. Ushtria që nisi luftën në 24 shkurt 2022-shit, ushtria ukrainase nuk ekziston më. Është shkatruar thuajse tërësisht. Ajo që ne shohim sot është një ushtri ukrainase tërësisht e armatosur, e trajnuar, e koordinuar nga NATO. Pra praktikisht është një vend i NATO-s. Është diçka e re që po ndodh apo jo? Është një lloj situate e re pa ndodhur më parë në botë ajo që po ndodh në Ukrainë aktualisht. Është një situatë e pandodhur më parë sepse nuk ka pasur një luftë të tillë, le të themi. NATO nuk është angazhuar në një luftë të tillë, por të amerikanët janë angazhuar në Afganistan, Irak dhe në zona të tjera, por nuk kanë pasur një kundërshtar të tillë, le të themi, në rastin e Rusisë ndaj askund tjetër, dhe NATO vetë nuk është angazhuar tërthorazi në këtë mënyrë dhe në këtë shkallë dhe këtë nivel siç është duke angazhuar në rastin e Ukrainës, pra sigurisht që është një rast unik në lidhje me NATO, ku një ushtri është duke luftuar në teren dhe është de facto një pjesë e NATO-s, domethënë trajnuar, furnizuar, koordinuar nga NATO, por nuk është pjesë juridikisht, domethënë zyrtarisht nuk është pjesë e NATO-s. Thashë që nëse Ukraina mbijeton luftën dhe nëse Ukraina fiton luftën mbi të gjitha, do të jetë pa diskutim pjesë e NATO-s. Por në këtë moment është qasja dur që Shtetet Bashkuara kanë bërë, sepse nëse do të jepej një thirrje, nëse do thirrej antarësimi i Ukrainës në NATO, ose nëse do vendosë një afat kohor, një vit apo dy vjet për antarësim, do ta kritisonte më shumë situatën në teren, sepse në fund kjo është një luftë. Rusia është duke luftuar pikërisht të ndaloj Ukrainën që të mos jetë pjesë e NATO-s, ose ta shkatërroj ushtarakisht Ukrainën në atë nivel sa të mos ketë mas i rëndësi nëse është pjesë e NATO-s në të ardhmen apo jo. Ky është thelbi i luftës. Dhe një sinjal i tillë nëse Ukraina do të merrte thirrjen për të qenë pjesë e NATO-s, nëse do të vendosë një afat kohor, do ta përkeqësonte situatën. Prandaj qasja është pikërisht e dura, duhet parë gjithmonë fundi i luftës se si do të dalë Ukraina, si do të dalë Rusia nga lufta dhe pa diskutim thash nëse Ukraina fiton luftën do të jetë jo vetëm antar e NATO-s, por është një proces i ka nisur prej kohësh ku qendra ushtarake e NATO-s përtej Shtetet Bashkuara po kalon në Evropë drejt lindjes, po kalon del Polonisë në këtë moment dhe nëse Ukraina do të fitonte luftën, thash jo vetëm do të ishte pjesë e NATO-s, por do të ishte ndoshta qendra ushtarake e NATO-s në Evropë bashkë me Polonin. Sikurse e thatë edhe ju, rruga e Ukrainës për në NATO ka qenë e gjatë, që në 2008-ën kanë qenë edhe bisedimet e para, ndërkohë në atë periudhë Gjermania dhe Franca ishin totalisht kundër, tani shohim një qëndrim katërcifrisht të kundërt, pra kemi një unison të vendeve që dikur e shihnin me dyshim dhe nuk ishin në favor të antarësimit të Ukrainës në NATO në një të ardhme. Tani është përshpejtuar sigurisht koha, po do të shohim edhe një antar tjetër të NATO-s, Turqia, e cila duke se ka bërë një ndryshim 180 gradësh nga ai i muajve të fundit. Erdogani pas zgjedhjes duke se nuk është më ai djali kundërshtues që vendos kushte, por tashmë është përfshirë në një situatë kompromisi, të paktën këtë e vërtetoi në rastin e Suedis. Pse ky ndryshim i Erdoganit në çfarë kushtesh vjen një ndryshim i tillë dhe arsyeja e ndryshimit? Dhe një rrath parë pas zgjedhjeve Erdogan është pozita të sigurt. Nuk është më në nivelin e fushatës apo diskutimit nëse do të zgjidhe apo jo, sepse ishte kjo para zgjedhjeve, sondazhe që shumë të ngushta. Sot është pozita shumë të mira politike, askush nuk e sfidon ose kundërshton brenda vendit. Turqia është një shtet që pavarësisht është brenda NATO-s, gjithmonë ndjek interesat e vetë. Kështu që dhe në këtë rast tregoj që mbi të gjitha
ka interese të veta në krye të politikës së jashtme dhe nuk ka interese të NATO-s. Cili ishte interesi kryesor i Turqisë në këtë rast? Ishte të merrte një numër të caktuar që ende nuk me stadion pak të nuk është bërë i publike i avionëve F-16 nga Shtetet Bashkuara. Ky ishte qëllimi i Turqisë dhe në një farë mënyrë arriti. Mënyra si arriti ishte që kërkoi një ditë apo 2 ditë para samitit kërkoi që Turqia të bëjë pjesë të Bashkimit Evropian, duke ditur sigurisht që nuk ka asnjë shans pak në të ardhmen e afërt të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, por në raste të tilla si politikanë e zgjuar, sigurisht Erdogan kërkoi maksimumin për të marrë minimumin në raste të tilla dhe duke ditur që Suedin në një farë mënyrë pa votën ose pa mbështetjen e Turqisë nuk kishte asnjë mundësi për të bërë pjesë NATO-s dhe ndërkohë që nga ana tjetër kishte një presion të madh nga shtetet tjera, më shumë Shtetet Bashkuara për ta bërë pjesë të NATO-s Suedin. Në fund Erdogani bën një pazar, me kuptimin që do jepte hiqte veton e antarësimit të Suedisë në NATO duke marrë në këmbim F-16-at që i duheshin. Pra ishte një politikë totalisht praktike, totalisht pragmatike nga ana e Erdoganit, çka bërë dhe në raste të tjera, në rastin e luftës së Ukrainës, e kemi parë që luan me të dyja krahat, qoftë me Ukrainën, qoftë me Rusinë, ndërkohë që Suedia i kanë premtuar Turqisë që do ta ndihmojë të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Sigurisht, thash, kjo është një gjë që në të ardhmen e afërt është krejtësisht e pamundur. Pra, ndaj politika jashtë me Turqisë duhet parapikisht në këtë gjë që ka bërë në rastin e Vilniusit. Është një politikë që ka interesat e veta personale të Turqisë në krye të politikës jashtme, nuk ka interesat e NATO-s. Dhe e dyta është një politikë në cilën përpiqet të marrë gjithmonë maksimumin në rrethana të caktuar realiste. Në këtë rast maksimumi që mund merrte Erdogan ishte pikërisht F-16-at, të cilat siç duket ai ka marrë, megjithatë duhet presim tetorin për atë lejen e vërtet që Turqia do jap Suedis. Dhe nga ana tjetër kjo tregoi që një prej disa prej arsyeve pse Turqia nuk e lejonte Suedin ishte mbështetja ndaj militantëve të Kurdistanit, mbështetja ndaj lëvizjes së Gülen, ishte djegja e Kuranit në Stockholm para disa ditësh. Kjo tregoi që gjitha këto arsye nuk kishin vlerë për Turqinë. Vlerë kishte pikërisht ajo sjellje pragmatike për të marrë ato avionë F-16 për të fuqizuar shtetin vetë. Dhe ky ishte thelbi, ky ishte thelbi politikës së jashtme turke që në çdo moment ka interesa vetë personale në krye dhe nuk duket se intereson dhe ai shumë për interesat e përgjithshme të NATO-s. Ndoshta në këto rrethana apo i këtij sfondi është edhe takimi që bëri me Mitsotakisin, kryeministrin e vendit me cilin prej 10 vitesh ka afërkime për çështjet e burimit të energjisë apo të fluturimit në gjë apo dhe çështjet e Kipros. U duk sikur ishte një takim në një frym miqësore, sikurse s'kishte ndodhur vite e vite më parë. Po këtu është në një përfitim të Turqisë apo të Greqisë apo jemi në një kontekst më të gjerë? Shkot, ka një gjithë të veçantë marrëdhënia të Turqisë me Greqinë, sepse sa herë takohen kryetarët e shtetëve, para disa vitesh ka qenë Cipras që ka bërë një takim në Stamboll në atë kohë, takimet janë gjithmonë për zemrë. Kur janë në nivelin më të lartë, janë gjithmonë për zemrë, ta mund të shikoni dhe në të kaluar në 10-15 vjet e fundit, ka qenë gjithmonë për zemrë. Në momentin që nuk ka takime, fillon pikërisht ajo loja e vogël e ngacmimeve nga njëra anë, ngacmimeve nga ana tjetër. Unë nuk mendoj që Turqia ka një përfitim në këtë rast, ose Greqia ka një përfitim të drejtë për drejtë nga takimet e tilla, janë të rëndësishme sigurisht për të shtensionuar situatën, se dyja palët kanë objektiva të ndryshme ose kanë politika të jashtme të ndryshme, dhe dyja palët janë pjesë e NATO-s dhe mendoj që NATO ka mundësinë, ka fuqinë dhe presionin që mund të ushtrojnë dyja palët të mos shkojnë në një luftë të hapur me njëra tjetrën, dhe u mendoj që një luftë mes të dyja palëve është e vështirë mendueshme, le të themi, në këtë situatë. Nga ana tjetër sigurisht që Greqia, mos harrojmë, ka bërë para disa vitesh një pakt ushtarak me Francën, që është një pakt shumë i veçantë, sepse edhe Franca dhe Greqia janë pjesë e NATO-s, do të thotë që janë pjesë e një pakti ushtarak, por Greqia siç duket ka pasur nevojë për një pakt të dytë ushtarak, do të thotë në rast të një sulmi të një shteti të papërcaktuar ndaj Greqisë, Franca është detyruar sipas këtij pakti të shkojë në ndihmë ushtarake Greqisë. Pra, në një farë mënyrë, Greqia ka fortifikuar vetëm ndaj një sulmi të mundshëm. Por, thashë, takimi dhe takimet të tjera ishën bëjnë shtensionimit të situatës mes Greqisë dhe Turqisë, po të jenë sigur që në muajt dhe në vitet në vazhdim, gjithmonë do ketë ato ngacimet e vogla mes njëri tjetër, dhe plus që Turqia, së mos Erdogan, ne ka
shfrytzuar gjithmonë këtë çështje Greqisë për çështje interesa të brendshme politike. Domethënë, para sa ishte në fushat ose në muajt para fushatës ku shpesh fliste me tona të mëdha që do rimerte disa ishuj apo që marrëveshjet e 1920-s, 22-shit mos gaboj, kanë qenë gabuara, është nevoja për ndryshuar atje dhe duhet parë në kontekstin e asaj politikës së brendshme turke. Në këtë moment, se sa më parë Erdogan zgjidhi ka fituar, është i sigurt në 5 vjet të ardhshme, nuk ka nevojë të bëj retorik luftarake për të bindur elektoratin e vet që shikoi se po tregoni fort ndaj Greqisë dhe ndoshta në këtë mënyrë shoh edhe takimin me Mitsotakis që ishte aq i përzemër dhe që ishte le të themi ishte përfitues për të dyja palët. Mua në fakt Ledion, këto tre çështje më bën përshtypje nga takimi i fundit i Vilniusit. Nuk e di nëse ke pasur në një vëzhgim tjetër apo ndonjë mendim tjetër të ndin në lidhje me Vilniusin. A këto ishin çështje të rëndësishme pa diskutim, duhet të rikujtuar gjithashtu mbështetjen në vazhdim që NATO i ka premtuar Ukrainës që NATO do të mbështesë Ukrainën në luftën e saj ndaj Rusisë për aq kohë sa të jetë e nevojshme, që do thotë nëse lufta vazhdon me vite NATO e gjitha është në mbështetje të Ukrainës dhe në një farë mënyrë sot NATO është duke punuar gjithë industria ushtarake NATO është duke punuar në për Ukrainën dhe kjo u riteksua në samitin e Vilniusit. Gjithashtu ka një pamje lloj uniteti sigurisht të NATO-s, ndoshta me përjashtim Turqisë tash që bën pazaret e veta, por uniteti është në përgjithësi dhe samitet të tilla e përforcojnë këtë lloj uniteti, gjë që në një mënyrë është një pasojë negative të luftës së Putin u nis për të shkatruar në një mënyrë NATO-n ose imazhin e NATO-s dhe ka përfunduar duke futur dy shtete të reja në brenda aliancës, Finlandën dhe Suedinë, që do të futet brenda pak muajsh, por ajo që kam shohur në këtë moment dhe nga samiti po dhan përgjithësi është që duket se NATO është ndryruar në organizatën numër 1 të perëndimit, ose të paktën edhe në Evropë ka marrë një lloj roli që duket sikur Bashkimi Evropian ka rënë pak më në hije. Është një situatë shumë ushtarake, se është një situatë lufte ku gjithë flasin për ngritjet e buxheteve, arritjet të industrisë armatike dhe ndihmën ndaj Ukrainës. Pra, duke sigur NATO mund të jetë nëse del fitimtare Ukrainë bashkë me NATO të thorazë, nëse dani fitimtare në Ukrainë, do të thotë që NATO mund të jetë vërtet organizata numër 1 e perëndimit, mund të marrë edhe një aspekt ndoshta edhe politik në të ardhmen, jo vetëm ushtarak. Pra, shoh një forcim të jashtëzakonshëm të NATO në këtë rast, ndoshta një lënie pak në hije të Bashkimit Evropian. Po, në fakt pati edhe një deklaratë të vendeve të G7-s, dikur gëteta, pjesë cilës ishte edhe Rusia, si për ironi të gështatës, për një impenjim, si në kohë lufte, ashtu edhe në kohë paqeje, pra që do të vazhdoj edhe më gjatë se cila nga vëndet pjesëmarrëse të gështatës. Pyetja ime është, çfarë detyrimi kanë liderët pasardhës në vëndet që e përbëjnë gështatën për të përmbajtur kësaj deklarate? Nëse do të vinte për shembull Trumpi në 2024 në pushtet, ai këtë javë deklaroi që unë mbyll luftën në Ukrainë për 24 orë. Pra ka qasje tjetër ndaj konfliktit. Apo duhet patjetër vazhduar këtë konflikt që të vazhdoj edhe, le të themi, financimi me armatime dhe pastaj edhe rindërtimi, se më duket pak e paqartë. Trump është një rast i veçantë. Ashtu siç ka qenë një rast shumë i veçantë kur ishte presidenti i Shteteve të Bashkuara, ndërkohë që nga të gjithë shtetet tjera të NATO-s dhe nga shtetet tjera të G7-s përveç Shteteve të Bashkuara, asgjë nuk do ndryshojë nëse do të vi dikush tjetër në pushtet. Politika jashtë me tyre është një politikë që bazohet tek historia, tek gjeografia, tek interesat personale të cilës shtet ose të cilave në përgjithësi. Në kohë që Trump është thashë është rasti i veçantë sepse mënyra si ai bën politikën e jashtëm është një politikë shumë ekspresioniste, shumë personale dhe unë personalisht mendoj që ai nuk e njeh mirë politikën e jashtëm, me të drejtën, por mënyra si e bën është një mënyrë shumë personale dhe ndoshta nëse do ta mbyllte luftën për 24 orë apo jo, këtë nuk e dim, do ta provojmë, por nëse do të piqet ta mbyllte, unë mendoj që Ukraina në atë rast do të dilte humbur, sepse një mënyrë për ta mbyllur luftën brenda 24 orë sigurisht që ka, domethënë plotësoj një pjesë kushteve, le të themi një pjesë kushteve të Rusisë dhe lufta mbaron me kaq. Dhe sigurisht që nëse Trump do të ishte president, mbështetja amerikane ndaj Ukrainës ndoshta do në rast të tillë do të ndalonte dhe nëse kjo do ndalonte sigurisht që shtetet e tjera nuk kishin çfarë të vazhdonin më shumë. Por thash Trump është një rast i veçantë. Ai mund të sigurisht mund ta ndryshonte politikën e jashtë amerikane, mund të krijonte një situatë krejt tjetër ashtu siç ndodhi gjatë 4 viteve të tij, ndërkohë që në shtetet e tjera ose gjithë shtetet e tjera të NATO-s nuk mendoj se ndryshon asgjë se do të jetë dikush tjetër në pushtet. Dhe në një farë mënyrë është pikpyetje shumë e madhe. Jam i sigurt që gjithë vendet e tjera të NATO-s
Për te i shtetet bashkuara janë duke parë gjithë syje vesh, ose do jenë duke parë gjithë syje vesh atë që do ndodhë në shtetet bashkuara vitin tjetër, sepse një rikëthimi i Trumpit do të ishte jashtëzakonisht Ndryshon të problematik skenarët. për luftën në Ukrainë, por me kusht nëse lufta do të jetë duke vazhduar në atë pikë, sepse unë mendoj që ardhmja e luftës varet shumë nga ofensiva ukrainase. Nëse ofensiva ukrainase dështon, e shoj shumë shumë të vështirë që Ukraina të vazhdoj luftën ndaj Rusisë. Prandaj që mbetet për të parë Edhe vitin tjetër. pyetja e fundit, Ledio, nuk më the cilë ka qenë reagimi i Rusisë pas vendimeve të Vilniusit, apo preferon të flasë si që po fletë në teren. Edhe më thuaj dhe diçka për ta përmbyllur për Prigozhinin. U takua me Putinin, qa u bë me këtë djalë, si do vazhdohet në teren, dhe më të në për ta përfunduar. Reagimi i Rusisë është gjithmonë, le të themi, i njëjti, sa herë ka një rritje të armatimeve ose rritje të fuqisë shtrake të NATO-s, e njëjta gjë ndodh edhe nga Rusia, të paktën qoftë me fjalë ka premtime që do rritet, qoftë me vepra ka lëvizje të ushtrisë ose të pajisjeve, kur fut Finlanda kishte një lëvizje të disa pajisjeve bërthamore, mos gaboj në kufirin me Finlandën, pra është një lloj shohu që dyja palët duan të tregojnë njëra tjetrës fuqinë ushtarake që kanë. Sigurisht që fuqia ushtarake shihet në teren dhe kjo është ajo që na tregoi lufta në Ukrainë që pavarësisht sa mund të kesh në teori ose në letër, tereni është ajo që të regon. Nga Rusia gjithmonë nisë ndisni Medvedjevin, për shumë çdo ditë ka malkime ose ka deklarata shumë të forta për ti që shumë për të lufta fort, a ju botërore. gjithmonë i referohet të forcës është bërthamore. stili, sigurisht është stili ti të bërit, është dhe nga ana ti është një lloj loje, nuk ka lidhje fare me personin që ishte president ose kryeminist para një dekade, atë ishte shumë moderuar, tani është si duket. Shumë hawkish, është shumë i egër, shumë agresiv. Është pjesë le të themi skenarit të Rusisë, dhe dikush duhet ta bëjë këtë rol, dhe siç duket ja kanë dhënë me të drejtë për ta bërë. Pra reagimi ndaj Rusisë nga Rusia ka qenë gjithmonë i njëjti dhe nuk ka asgjë surprizuese në asnjë. Sa më shumë të rritet armatimi i NATO-s, aq më shumë do rritet ai i Rusisë. Ndërsa Prigozhini është rast shumë i veçantë. Sepse unë për atë që ndodhi, sikur kam dyshimet e mia, mendoj të gjithë që kanë parë kanë dyshimet e tyre në lidhje me nëse ishte vërtet reale ajo që ndodhi. Mirë, varianti i cili është? Ti ke një variant skenari në tërësinë e skenarëve? Nuk mund ta them me siguri nëse ishte vërtet apo ishte lojë, thash kam dyshimet e mëdha që ishte një lloj skenari dhe shumë gjëra të bëjnë të thjesht në nivelin e skenarit dhe fakti që ata janë takuar pas disa ditësh është pjesë e gjithë kësaj që unë mendoj që mund të ishte një lloj skenari, sepse nuk të paktën në shtëherë e parë që unë njoh në histori që një person që bën ngushteti ose që piqet bën ngushteti pas 4 ditësh takon personin që supozohet të rrëzonte nga pushteti dhe nuk ndodh kjo gjë në zakonisht dhe tjetra që Prigozhini është njëri sistemit. Dhe duke qenë njëri sistemit ai e di shumë mirë që dikush nisi për të pushtuar Moskën dhe dështon humbet jetën. I kën koka në këtë rast. Dhe nuk mund ndodhe që të nisesh të pushtosh Moskën dhe rrugës të tuar për e lë për një ditë tjetër, sot po këthejmë. Pa krajsi ka pasur, brenda Wagnerit, sot Wagner thuaj se të pak të pjesa e Ukrajinës është shpërndari gjithi, është shpërbëri gjithi, është bërë pjesa e Ministrisë së Mbrojtjes, por më mendoj që Putini të gjithë shka ndodhi me Prigozhinin, ishte një loj testi i madhë për të në, ishte me vedia o pa vedia, këtë nuk e di, po ishte një loj testi i madhë për kuptuar sa mbështetje vërtet kishte brenda vendit, kush do të dilte nga radhët, cila pjesë e ushtrisë gjenerale tjetër do të dilte nga radhët, nëse populli do të dilte në rrugë kundër tij në rast të tillë. Gjithsesi asnjë prej këtyre gjërave nuk ndodhi, unë nuk pash në një çarje në sistemin e përgjithshëm të Rusisë dhe ndoshta ishte një mënyrë le të themi e ligjshme në thonjza për të çuar Wagnerin në Bielorusi, sepse nuk do të ishte thuajse pamundur ose nuk do kishte asnjë lloj justifikimi për të çuar Wagnerin në Bielorusi nëse nuk do ndodhte gjitha kjo. Pra një lloj justifikimi u gjet. Nëse ishte paramenduar apo jo thash se kjo është diçka që vështirë ta themi, por pak në Putin duket se e ka shfrytzuar në maksimum atë që ndodhi për interesat e vetë personale. Wagner nuk mendoj që për te Ukrajinës nuk mendoj që do shpërbë, do vazhdoj akredit e mos në Afrikë është një forcë e rëndësishme që Rusisi ka shërbyer prej vitesh për të bërë pikërisht ato punët e pista që ushtria ruse nuk i bën ose vetë shteti rus nuk do donë të bënte, por duhet kuptuar një gjë që Wagner nuk ka qenë kur i pavarur. Wagneri është një krijim i Ministrisë së Mbrojtjes ruse, i furnizuar armatosur, trajnuar dhe tjerë nga Ministria e Mbrojtjes. Nëse një ditë Ministria e Mbrojtjes do thoshte që unë nuk të furnizoj më, ti je sigurt që Wagneri do të fundeve gur, sepse nuk kishte azim me çfarë luftonte. Pra duhet parë në këtë këmbërsim. Nuk është një grup ose nuk është një grupim kaq i pavarur
që mund të rrëzojë pushtetin në Rusi. Është një grupim i organizuar, i krijuar nga Ministria e Mbrojtjes, dhe siç duket Ministria e Mbrojtjes ka dhe fuqinë ta shpërbëjë në lidhje me Ukrainën. Por çfarë ndodhi me të, duhet parë, ka dekreta të çuditshme nga ana Prigozhinit për kthimin në fushën e betejës, nëse ka lidhje me Ukrainën ose ka lidhje me Afrikën. Ekziston rreziku që mund të ketë një sulm përsëri nga Bielorusia në rast të dështimit të ofensivës Ukrainës, se ka pasur disa të dhëna, le të themi, her pas here, qoftë nga Putin, qoftë nga zyrtarët e tjerë rusë, që mund të ketë një ofensivë ruse nëse ofensiva ukrainase dështon. Dhe pikërisht në këtë pikë Wagneri mund të jetë dobishëm për të bërë përsëri punë të pista në lidhje me ndoshta një sulm drejt Kievit, një sulm drejt Kharkivit. Por nuk mendoj që historia e tyre me luftën ka përfunduar, janë shumë dobishëm për Rusinë. Edion, unë të falenderoj shumë për kohën dhe çdo shpjegim, ishte si gjithmonë shumë kënaqësi që të kem në Syrin e Botës. Faleminderit shumë. Kënaqësi për mua. Ky ishte edhe Syri i Botës për këtë javë. Ju falenderoj shumë për vëmendjen.